Shëndetësia në terren është kapluar nga nepotizmi, nga favorizimi i kushurinjve qeveritar dhe familjarve të drejtues me farmacit e reja që kanë birë në dyert e spitaleve. Shëndetësia e rilindjes po rehabiliton edhe mjek që janë dëshkuar më parë për abuzime. Me Edi Ramën kryeministër, nepotizmi në shëndetësinë e Tropojës ka njohur raste të padëgjuara kur më parë. Drejtori i shëndetit publik të këti rrethi, Kongres i Meraj, i caktuar nga Rilindja, vetëm 2 ditë pasi ka marrë detyrën, ka emëruar mjekë familje bashkëshorten e tij. Këtu kemi vendimin e emërimit. Gruaja e drejtorit është infermiere dhe pa arsimin e lartë. Me qënë se shkelja ishte e madhe dhe nepotizmi edhe më i madhë, drejtori e emëroi më pas gruan e tij, shefet të higjenës në rrethin e Tropojës. Ky është vizioni Edi Ramës për shëndetësinë. Ky është modeli i tij i ofrimit të këtij shërbimi.